10 korrik Shqipëria pa filmin e jetës që ndodh çdo ditë. Djali, vëllezëri dhe kushërinë të deputetit socialist Rahman Raja. Rahën rënë duke i lënë në zgrip të vdekjes dy kushërinë të Bilbil dhe Jashar Maja, banor të fshatit Borizan në Fushkruj. Pasi ishin ankuar se nga shpërthimi në gurore në rajave u është prishur banesat. Filmimet e dhunës shënjërzore u kryen dhe më pas u shpërndar nga vetë dhunuesit për të shtuar terrori në zonë që askush të mos guxoj t'i kundërshtoj dhe aq më pak denoncoj në policinë që kontrollonin vetë. Dhuna shkaktoi zemërim publik, Ajsa Rama për të shpëtuar lëkurën shkarkoi ministrin e brendshëm Bledi Çuçi dhe njëkohësisht i kërkoi dorëheqjen edhe deputetit Raja. Për spektakël dhe hedhje hi syve të publiku, disa pjestar të dhunës u arestuan, por kryesorët, përfshi vëllezërit dhe djalin e deputetit, askush nuk i preku. Dhuna fizike u duk se u mbyll me aq, por dhuna psikologjike dhe propaganda e llumit vijoi gjatë. Ministri i ri Tauland Balla i kërkoi policisë që të arrestonte përgjegjësit e aktit të rënd. Këtë radhë në ndihmë ka ardhur gjoja një institucioni pavarur, Prokuroria e Tiranës. Në shkelje të plot ligjore kryen një kapërcim të frikshëm, nga akuza e plagosjes së rënd me dashje e kryer në bashkëpunim dhe mbajtje pa leje të armëve luftarake, e kthyen në plagosje të lehtë me dashje. Kjo është dhunë dhe traumë më e rëndë se vetë dhuna fizike që e pësuan dy kushërinë të Maja, por në fakt të gjithve na dhunuan. Në fakt, ky nuk është vendimi i prokurorisë pavarur, por verdikti i Majës së pushtetit. Si është e mundur që kryeministri Edi Rama dhe ministri Balla nuk reagojnë pas këtij skandali më të madh se vet skandali i 6 korrikut? Kryeministri Edi Rama dhe ministri brendshëm Tauland Balla në javët e fundit nuk kanë lënë prokuror dhe gjyqtar, pa i sugjeruar e kërcënuar për të mos liruar asnjë fshatar që shkakton zjarre nga pakujdesia. Por çfarë thekson në raporti mjeko-ligjor për dhunën ndaj dy kushërinëve? Nëpërmjet të dhënave dhe konkluzioneve të aktit të ekspertimit mjeko-ligjor, mësohet se në trupin e shtetasit Bilbil Maja u konstatua thyerje kockash frontale, parietale të anës së djathtë të kokës, dëmtime të indit runor, plag në lëkurën e kokës, thyerje kockës ulnare të parakraut të majtë si dhe shembje të indeve të buta të kokës dhe të trupit. Dëmtime të shkaktuara me mjete të forta, thot prokuroria. E me gjithë këtë raport, me duar, me thyerje kockash e dëmtime të trurit, drejtësia e rilindur e quan plagosje të lehtë, pasi rrahësit me shkopa bejsbolli dhe qyta pistolete janë njerëzit e pushtetit. Ata i duen më shumë se kur kryeministrit Edi Rama, pushteti ka nevojë për kafka të thyera, dëmtime të indeve të trurit dhe fraktura gjymtyrësh.